Elgiti performon në fan club, ish banorët kërcen, por semi jo. Spektakli u hap me një performancë të Elgit Dodës me këngën Piloti Zemrës, të gjithë janë argëtuar duke kërcyer ndërsa semi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mika e ngushtë e Borës ka zgjedhur të qëndrojë e ulur. Elgiti njihet si shoku i ngushtit Donaldit dhe ai vazhdimisht ka shprehur mbështetjen e tij në rrjetet sociale dhe nëpër intervista për aktorin. Finalja e madhe Big Brother VIP mbahet këtë të premte. Semi Aupa i publikoi këngën e re këtë të martë në bashkëpunim me Ylli Limanin. Kënga titullohet Mos u kthe, ndërsa artisti i këndon një histori dashurie që ka përfunduar dhe ajo nuk e kërkon më. Në bazë të vargjeve që ka ndodhur në këto 4 muaj brenda shtëpisë më të famshme, në bazë të ngjarjeve që ka ndodhur në këto 4 muaj brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri dhe historisë së Donaldit dhe Borës, mendohet që disa prej këtyre vargjeve mund t'u dedikohet atyre të dyve. Vargjit e fundit janë ato që godasin më fort, pasi gjatë qëndrimit në shtëpinë Big Brother VIP Albania, aktori Donald Veshaj krijoi një romancë me këngëtaren e njohur, Beatrix Ramosaj.